Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, siç edhe anonsova pak para publicitetit. Me mua në studio është tani Antona Bileka, i gazetar i njohur, drejtues i dosja.pl. Përshëndetje, mirëseerdhët në studio. Anton, përballë një kryeministri që në parlament e konsideron grupin e komunitetin e gazetarëve dhe gjithë ata në fakt që kundërshtojnë paketën anti-shpifje si një turm që nuk lexon, ju sot zgjodhët të kishit një protestë të heshtur. E kuptoj që është simbolik, po a nuk do të ishte kjo e udhës, nuk do të ishte dita kur të bërtisnit më shumë se të flisnit? Në këtë Mendoj që protestë të kam fjallë? protesta flet vetë. Do më thënë, prania e gazetarëve aty është e pa zakontë. Gazetarët në përgjithësi nuk e zgjedhin protestën si mënyrën e tyre për të kundërshtuar një vendim, sepse kanë mundësit në për media, kanë në mediat e tyre, kanë mediat tja si njuzi, këtu tani që një studio e hapur do të mjafton dhe për të shprehur rëqëndrim në gazetarëve, por u zgjodh protesta si një rast i pazakont, pra se kemi të bëjmë me një rast të pazakont, me një rast në 30 vjet unikal, kur një qeveri bën ligj për të shtypur median. Nuk ka ndodhur në njerë, që nga nëse dyshi po themi të pakten, që kur u ndrua sistemi, nuk ka pasur asë njerë një ligj për të shtypur median, për të mbyllur gojën medias. Ka pasur tentativa të forta, ka pasur arrestime gazetarësh, ka pasur rrahje të rënda gazetarësh, që kanë në pasoja, djegje të gazetës koha jonë, ka pasur bledhje të pronarëve ose ofertime, presionet të ndryshme mbi pronarët, mbi gazetarët e tjera, tjera, të gjitha këto, gjoba të rënda, por nuk ka pasur asnjëherë një ligj që të thotë ndalohet e drejta shprehjes, siç thotë ky. Ky është një ligj që thotë që në qoftë se bëhet një lajm që nuk na pëlqen, ne kemi në dorë institucionet që lajmin ta heqim dhe juve t'ju gjobisim. Jo, ai tha, nëse doni të bëni një lajm, nëse doni të shkruani, uluni, bëjeni, por me fakte. Jo me shpifje. Dhe faktikisht, për hir të së vërtetës, shpeshherë na ka ndodhur edhe neve, edhe ne të dyve këtu në studio dhe shumë gazetarëve të tjerë tonë që të kemi rënë pre e lajmeve të rreme, të flitet për ne për një të pavërtet që pa tjetër në fund të ditës na ka bërë të ndjehemi keq. Përse mos konsiderohet kjo një paket që do të na mbronte nga shpifjet? Ky sensibilitet është përdoret nga kryeministri pikërisht për të bërë këtë gjë, për të bërë censurën me mediat. Ky është një sensibilitet që e kanë gjithë, e keni juve si gazetare, e kanë gjithë qytetarët. Sigurisht e kam dhe unë, që ose do të ndodhte, dhe unë jam sulmuar edhe unë personalisht edhe juve, por më shumë jam sulmuar dhe ju besoj nga ata trollet, nga ata shkrusit që janë të zyre kryeministrisë dhe që të shajnë sa herë flet në një gjë që nuk u pëlqen atyre. Të shpifin ndaj teje sa herë flet në një gjë që nuk u pëlqen atyre. Po e lëm këtë. Ne kemi pasur një ligj për shtypin, i cili është abroguar në 2005, sapo Berisha erdhi në pushtet, për të shlyer atë përvojën e keqe të 1992-97, Berisha e abrogoi ligjin për shtypin dhe tha që ka vetëm do ketë vetëm një nen, media është e lirë. Çfarë ndodhi me këtë? U abrogoi një ligj i cili për hir të së vërtetës e shmangte shpifjen. Shpifja ka qenë dekriminalizuar, është dekriminalizuar në vend, por e shmangte shpifjen në këtë mënyrë. E përcakton dhe qartësisht detyrimin e një medjeje që të përgjenjështon të i lajmë në të njëtën apsirë që i kishtë edhe në lajmët pa vërtet. Pa. Pra në qëfëse juve do të kishit një, do ju shante dikush dhe do ju sërmonë të në një media, ju do i qonit përgjenjështrimin, a i do ishte i detyruar që ta përgjenjështron të bënda 24 orëve, dhe në qëfëse nuk e bënda këtë, ju do të qonit në gjykat. Këto raste në median tonë mund të funksionojnë. Pse? Sepse këto ndodhin vetëm kur ka dezinformim të paqëllimshëm. Kur ka dezinformim të qëllimshëm, asnjëherë media nuk e merr përsi për këtë. E para. E dyta është, a bën ky ligj këtë që po thotë zoti Rama? A e bën ky ligj shpifjen e shmang? Në asnjë nen të tij nuk e shmang. Në asnjë nen. Sepse nuk janë asnjë nga portalet zyrtar kryesore në Shqipëri që kanë audiencën kryesore, nuk është i paregjistruar apo shpifën për personat caktuar. Po diskutohet për mënyrën se si financohen. Juve keni grup Balkanuebin, apo jo? Gazeta Panorama, në online, Gazeta Top Channel, Shqiptarja.com, Tema, etjera, etjera. Por Syri.net, janë portale, që përveç Syri.net që ka pasur një rast të një tërmeti, nuk ka pasur shpifje personale, të cilat nuk janë përgjigjshtuar. Po, ai lajm ngriti popullin në kupën tonë. Po, dakor, ai dezinformim, nuk është shpifje, ai është dezinformim që prap panik. Po. Është dezinformim, të cilën ata e përgjigjshtruan për 5 minuta, po s'ka rëndësi kjo. Përveç atij rasti, i që atë rast,
Në asnjë nga ato media, përfshi i që fare suri pikë net, po e përfshim, po e përjashtojmë të rast. Jo, mos e përjashtojmë, e kanë fjalën për të gjitha lajmet e kësaj natyre që mund të publikohen. Lajmet e kësaj natyre janë për një tregu është hapur pa e kërkuar askush. Suri pikë net e përjashtoi lajmin pa e kërkuar askush. Ishte një gabim i rënd. Po, ishte një gabim i rënd, po ata e përjashtuan pa e kërkuar askush. Dhe kjo tregon që ishte një dezinformim i paqëllimshëm, nuk ishte i qëllimshëm. Pastaj flasim ne për çësin profesionale, çësin portal, por asnjë nga këto portale që përbëjnë 90% të tregut nuk ka publikuar asnjëherë një shpifje të qëllimshme. Nuk kam lexuar asnjëherë një shpifje një sulm të qëllimshëm kundër një personi. Ky nuk është një problem këtu. Ka qenë çdo lajm i faktuar, thoni ju. Pra, të vetmet portale që bëjnë shpifje të qëllimshme, jo, shpifja është dezinformim i qëllimshëm me qëllim cënimin e integritetit të një personi, e kupton? Pra, në këto portale nuk ka asnjë rast të tillë. Ka pasur, kanë portale të tjera, se ato janë të paregjistruara, të cilat nuk do të regjistrohen, sepse ky ligj. Ju ndërpres vetëm një moment, sa të ndjekim zotin Saliani. Them në bisedë me Antona Bilekan, jemi duke diskutuar për paketën anti-shpifje, e cila sot pritet të miratohet në parlament. Atëherë Anton, pse mendoni ju që ama apo zëvendëson gjykatat në përmes kësaj pakete? Me të themi të nisim aty ku e lëmë. Domethënë kryeministri thotë që me këtë ligj do të zhdukim shpifjen, nuk do të lejojmë njerëzit të shpifin, sepse për gjenështrimi do të bëhet para se të marrë vendimin gjykata. Imagjinoni tani me këtë ligj që ne të japim një informacion për kryeministrin, me isa i tha unë nuk do ta përdor AMA-n se do shkoj drejt në gjykat, dhe tha fjalën AMA me përshmim. Kryeministrit i themi, japim një informacion për kryeministrin të cilin ai pretendon se është i pavërtetë. Po. Çfarë ndodh? Procedura. Kryeministri tani nis një përgjigjeshtim dhe thotë ky është i pavërtetë. Ne verifikojmë faktet dhe them dhe insistojmë që lajmi është i vërtetë. Çështja shkon tek AMA, tek Këshilli i Etikës. Dhe Këshilli i AMA-s vendos që lajmi është i pavërtetë, se kuptohet Këshilli do të kontrollohet nga kryeministri. Dhe ne na jep në detyrimin ta publikojmë brenda 48 orësh përgjigjeshtrimin. Ne mund të çojmë tek bordi i mediave, që është një çështuar një burokraci e panevojshme fare, por gjatë kohës ne nuk mund ta pezullojmë vendimin e Këshillit të Medias. Pra ne jemi detyruar që Këshillin e Etikës AMA-s, të vendimin e saj, ta publikojmë për gjenështrimi, pavarësisht se ne kemi faktet për lajmin që pretendojmë. Dhe që farë ndodhë që brënda 72 orësh, neve për gjenështrojmë një lajm që mund të jetë fare mirë i vërtet. Dhe dhe sa të shkojmë në një gjukat, pastaj. Ka kaluar shumë kohë. Ka kaluar shumë kohë. Në qoftë se ne nuk e publikojmë për gjenështrimi brënda 72 orësh, ata kanë drejt të gjobisin. Të vënë 4 milion lek gjobë në qëfëse e portar dhe 10 milion në qëfëse e televizion, të vjetra, kuptohet. Janë dëme ekonomike për outletet që janë në Shqipëri, janë dëme ekonomike të konsiderushme të cilat e blokojnë punën e se cilit outlet. Kështu që, kjo, qëfar zgjidhi kjo? Kjo zgjidhi që një e vërtet mbulohet dhe të detyrohet përgjenshtrohet vetëm se do kryeministri. Ndërsa në rasin e përgjenshtrimit të shpifjes, mund të funksionon dhe fare mirë kjo. Me një ligj që të detyrosh dikë outletin mediatik të përgjenshtroj lajmin që sapo që ka nxjerr brenda 48 orëve ose 24 orëve dhe nëse nuk e bën shkon çështja në gjykat. Aty me gjithë dëmet që duhet ato gjithë ndëshkimin që duhet që meriton nëse nuk argumenton dot se lajmi që ka botuar është i vërtetë. Kështu që duhet mbrojtur e vërteta, nuk duhet mbrojtur pretendimi i një pale e cila është e kontrolluar nga media. E kupton se këtu është problemi. Ne kontrollojmë qeverinë, kontrollojmë institucionet, sepse për të është media, ky është pushteti i katërt dhe këta që ne kontrollojmë na thon, ju do të veproni sipas këtij ligji. Dhe këtu është pastaj ajo që AMA këtu bëhet gjykat, sepse vendimi i AMA-s ekzekutohet përpara se të marrë vendimin e gjykatës. Dhe vendimi i gjykatës administrative të paktën një shkallë duhet lindë kohën të paktën në shkallën e parë të ekzekutohet pas vendimit të shkallës parë të gjykatës administrative. Nëse ekzekutohet përpara se të shkojë në gjykatë, atëherë i bie që AMA është një gjykatë e shkallës parë dhe gjykata administrative është gjykata e shkallës dytë. Që ne nuk mund të marrim të ekzekutojmë një vendim që nuk ka vendim që nuk është i gjykatës. Kur është hartuar kjo paketë, a jeni pyetur ju gazetarët, është pyetur komuniteti gazetarëve, keni dhënë ju sugjerime, a janë përfshirë të sugjerime? Kjo paketë ka një vit që qarkullon. Që kur është parë paketa që në hyrje të saj, është kërkuar nga komuniteti gazetarëve një zëri, nga gjitha shoqatat e gazetarëve, shqiptarë dhe jo shqiptarë, që ky ligj të abrogohet, të mos diskutohet fare, të mos hyjë fare në diskutim, jo më të amendohet ose të rregullohet.
asnjë ndryshim, asnjë shoqata, duke përfshirë raportet pa kufi, artikullin 19, shoqatën e gazetarëve profesionistë ndërkombëtare të tjerë, shoqata e gazetarëve europian. Të gjithë kanë kërkuar një zëri që ky ligj ta amendohet, të kthehet mbrapsht. E është kërkuar takimi Edi Ramës dhe nuk ka pranuar ti pres shoqata 12 shoqata gazetare që kanë ardhur këtu. Dhe pasi ka bërë këtë, pasi e çon aty, thotë kanë punuar me ose bën për një vit. Dhe për çfarë ka, pse gënjen ai? E di ku gënjen Edi Rama. Se thotë që kanë punuar me ose bën për një vit për të draft. Po. Ndërkohë, nuk është e vërtetë? Që ne nuk kemi draft. Kush është drafti? Kush është drafti? Të hënën kemi draftin e dar nga Komisioni i Ligjeve të hënën pasdite, i cili u ndryshua nga Komisioni i Medjave dhe u ripublikua të hënën darkë, dhe të martën në darkë na doli një draft i ri, që në fakt ishin amendimet e tavolanë ballës të bëra me Halem Desirin, me përfaqësuesin e OSBE-s për drejtat e njeriut. Pra, kush është drafti këtu? Drafti është ai që kalon në parlament apo ai që bën tavolanë balla me Halem Desirin? Apo ai që publikon kryeministri? Nuk ishte draft. Nuk ishte. Dhe kjo është gënjeshtra tjetër e kryeministrit, i cili po bënte manovra, pirueta të pafundme, vetëm që ta kaloi këtë ligj me çdo lloj lëshimi. Shkoi, mori variantin e fundit të bërë nga tavolanë balla e Desir, vetëm që ta kalonte këtë sot, që mos ketë kontestime nga OSBE-ja, Këshilli i Evropës dhe Bashkimi Evropian. Dhe për këtë arsye ata futën atë dhe morën një Twitter si shpërblim nga Desir që tha i përshëndesin ndryshimet. Në fakt asnjë nga qeveritë europiane më vete dhe asnjë nga organizatat europiane nuk e ka pranuar të ligj në mënyrë zyrtare. Përveç një Twitteri të Dezirit, i cili është një Twitter personal. Ose nuk e ka lexuar as ata se çfarë kryeministri. Nuk e ka lexuar njëri sepse draftin e nxori kryeministri në mbrëm. Ne e lexuam sigurisht, jemi direkt të interesuar në gazetarët në Shqipëri. Por asnjëri nga nuk mund të mendosh që e ka lexuar Komisioni Evropian këtë apo jo, Brukseli, apo ka shkuar në Këshillin e Evropës. Nuk ka shkuar ky draft. Draftet kanë qenë ato zyrtare dhe ato janë drafte. Të gjitha këto që ka publikuar kryeministri janë amendamente të menduara nga tavolanë balla, të cilat edhe mund të mos miratohen në parlament, por nuk hyn tek drafti. Me qartë. Tani Rudina Ajdari se sot ka patur, nuk e di a keni pasur mundësi dhe kohë të ndiqni diskutimet në parlament për shkak se keni qenë edhe në protest. Ka pasur replika të kundër replika mes kryeministrit dhe Rudina Ajdarit, e cila erë pas ere kërkoi, disa herë kërkoi nga kryeministri të tërhiqej dhe të jepte të paktën një afko grupit parlamentar që ajo drejton, por ndoshta edhe të gjithë njerëzve. Rudina Ajdarin. Ajo jo, Rudina unë ndoshta. Jo, pyetja është kjo. Për të përfshirë tha, ndoshta sugjerime që mund ta përmirësonin këtë paketë. A do të kishte nevojë kjo paket, pyetja është kjo, pra do të kishte nevojë kjo paket për të tjera sugjerime që do ta përmirësonin atë dhe a do të ishte kjo një javë kohë që kërkoi Rudina Ajdari e mjaftueshme që ta përmirësonin rekomandimet, sugjerimet, ti quajmë si doni të kësaj pakete? Kjo është çdo procedurë, nuk ka nevojë fare për Rudina Ajdarin. Ktu është grupet e interesit vendosin për të çështje. Media vetë rregullohet në gjithë Evropën. Po mirë, opozita parlamentare sot e ka proponencën e vetë. Nuk e rregullon parlamenti. Dakor, Rudina Ajdari mban qëndrimet e veta. Mban qëndrimet e veta. Edhe në protest sot ka patur ish deputet partisë ish deputet Mirthash. Pra, askush nuk ka kërkuar. Opozita është parlamentare që quhet, ka qenë pjesë e protestës, jo kanë bështetur. Askush nuk ka kërkuar ata. Ata vinë për çevin e tyre. Vërtet ata mund ta mendojnë të si një çështje e rëndësishme, sepse edhe atyre u hiqet, u mohohet e drejta e shprehjes me këtë ligj, dhe mund ta kenë interesin e tyre. Askush nuk ka kërkuar ndihmë nga asnjë parti politike dhe asnjë grup parlamentar që kemi sot në parlament, askush ka kërkuar ndihmë. Ne nuk kërkojmë ndihmë nga ata që të cilët duhet i kontrollojmë. Ashtu si nuk kërkojmë ndihmë nga qeveria. Nuk kërkojmë ndihmë nga ata. Nëse ata bashkohen te kjo kaos sepse e ndjejnë veten të rrezikuar, kjo është çështje e tyre, ne nuk po rrezikojmë askënd. Në protest duhet marrin pjesë gjithë shqiptarët sepse këtu diskutohet për lirinë e shprehjes së gjithë shqiptarëve. Në këtë ligj thuhet që ti ndëshkohesh për një deklarat që është shpifje, në qofë se e publikon një deklarat një shpifje, në qofë se e nuk është bërë në parlament. Do më thëmë, në qofë se ti e deputet i opozitës në parlament, mund të shpifës qëfar duash, por po dole nga fortoria, dhe të bësh të njëtën, të thuash njëtën gjë, ajo është për atë dënohesh. Dhe kuptoni qëfar ligjë është kë ndalon shpifjen kë ligjë. Kë nuk e ndalon. Kë shpifje si jep dy statuse. Jep një status preferuar me imunitet parlamentar dhe një status pa imunitet parlamentar. Këtë ligjën kë. Kë jep portaleve të regjistruara i jep detyrimin të përgjenjështrojnë dhe portaleve të paregjistruara i thotë bëni qatë doni. Dhe kush e bën? Kush shpiftu? Tu shpifin portaleve të paregjistruara.
portale të cilat nuk kanë adresë, nuk kanë pronar, etj etj. Dhe ky ligj nuk e bën të detyrueshëm regjistrimin. Minimalisht duhet të bënte të detyrueshëm regjistrimin. Megjithatë, ne nuk presim nga ky ligj, ne nuk presim nga qeveria ta rregullojë tregun. Sepse rregullimi i qeverisë është ky, është kjo paçavurje që parcela aty dhe do të miratoj. Ne duam kërkojmë vetëm kaq, mos të ndërhyjnë dhe të paraqisim ne vetë rregullimin ton. Po si, keni gati ju vetë rregullimin? Është angazhuar një grup pune për këtë gjë, që do të bëjë vetë rregullimin deri në janar. Do të paraqesim platformë vetë rregullimi. Unë nuk jam dieni të çfarë përmbajmë, mos futem kot në detaje. Ka një këshill etike i cili ngrihet, është i ngritur tashmë në Shqipëri, por ai konfirmohet nga gjithë gazetarët, njihet nga gjithë si organi përgjegjës për të çështje, dhe ky këshill etik i përbërë nga gazetar, i zgjedhur nga gazetar, ndjek të gjitha mediat dhe portalet, mediat elektronike, mediat audiovizive dhe portalet. Për çdo lajm ata rekomandojnë për gënjeshtrimin, siç ashtu siç funksionon në gjithë botën. Në gjithë bota punon me vetë rregullimin. Pa përvoja shqiptare është e tillë. Në përbot thot kryeministri dënohesh dhe me burg, po të shpifosh. Kjo është shpifje tjetër e kryeministrit. Ka ikë sot vetëm ka shpifur në parlament. Nuk ka asnjë vend të Europës si ka shpifjen në fuqi sot. E kanë ligjin, por e kanë pezulluar ligjin për shpifjen me vendimin unifikues të 2003-shit të gjykatës europiane të drejtë. 20 vendet bashkimit evropian. Asnjëra nuk aplikon. Është detyruar nga çdo vend antar i Këshillit të Evropës. Që pas 2003-shit ku gjykata europiane e drejtë të njerëzit nxori vendimin unifikues për dy gazetarët rumun, që i shkarkoi nga vepra penale për shpifjen, që atëherë asnjë nga vendet antare të Këshillit të Evropës nuk mund ta penalizojë shpifjen. Gënjen kryeministri prap dhe gënjen me qëllim për këtë. Kryeministri u bazua te raporti i OSBE-s. Gënjen me qëllim. Gënjen me qëllim. Shteteve shpifja gënjen me qëllim penale, se ai gënjen, ajo është mashtrim i qëllimshëm. Kjo është shpifja. Kjo është shpifja. Kjo është shpifja i duhet ndëshkuar, sepse është gënjeshtër me qëllim për të kaluar një akt censure në parlament. Është shpifje me qëllim, asnjë vend, asnjë. Mbyllje portalesh ka vetëm për portalet e paregjistruara, të regjistruara jashtë vendit, të pa kontrolluara edhe në Francë, edhe në Gjermani, edhe në Angli, edhe në Amerikë. Pikërisht për shkak të ndikimeve që patën këto portale në zgjedhjet në Amerikë dhe në vendimet e Brexitit në Britaninë e Madhe. Dhe që atëherë u thirr edhe rrjetet sociale, Facebook, Twitter etj., Google, u kërkuan në parlamentet e vendeve përkatëse, ju kërkuat marrin masa kundër lajmeve fake newsit që qarkullonin për to, dhe u bën dhe ligjet që lidhen pikërisht me fake newsin, me portale të cilat nuk janë të regjistruara. Nuk janë të regjistruara në vendet përkatëse, janë portale hije, portale anonime, të cilat vinë nga vendet të tjera të botës së tretë dhe futen nëpërmjet rrjeteve sociale në vendet e tyre. Kjo nuk ndodh në Shqipëri. Tu kemi të bëjmë me sigurinë kombëtare të vendeve të mëdha. Jo me rastet si Shqipëria, ku një portal i paregjistruar, maksimumi çfarë bën? Fyen njerëz që publik apo jo? Më shumë se kjo në fakt po hidhen dyshime për mënyrën si financohen sot në Shqipëri portalet. Po ky ligj nuk e rregullon këtë pra. Më kupton? Domethënë, mua vjen keq po diskutoj të ligj, sepse ky ligj duhet diskutuar fare. Por ta diskutosh, ky ligj nuk e rregullon këtë, sepse portalet e financuara në mënyrë të paligjshme nuk regjistrohen fare. Asnjë QKB, dhe as tek AMA që si sot ai, sepse e ka bërë regjistrimin e portaleve, e ka bërë fakultative ligji. E ke lexuar ligjin? Ai s'lexon, si thotë është turmë pa lexuar gazetarët. Më të palexuar është, më i palexuar është ai që propozon ligjin. Nuk e ka lexuar që ligji vet nuk e detyron dot, nuk e detyron regjistrimin, e thotë është nuk është e detyrueshme të regjistrohet në portal. Dhe posu në regjistrua, qëfar do i kontrolosh? Kryeministri tha se kjo, do në lajmet e reme, fake newset, shpifjet, kanë shkatruar jetë njerëzish, kanë shkatruar biznese. Ju besoni se për mes kësaj pakete, a i do të mund t'i mbroj njerëzit nga shkatrimet e kësaj natyre? Ose po e bëjnë ndryshe pyetjen, përse ishte nevojshme në ton të kryohe kjo paket nga qeveria shqiptare? Kjo paket nuk bën asnjë vetë rregullimi lidhet dhe me bizneset. Kjo nuk bën asnjë gjë në këtë treg. Ka media të cilat përdorin shantazhin për të marrë reklamë. Në Shqipëri ka portale, ka televizione, i kanë përdorur. Janë përgjithësi media jo serioze. Apo jo. Nuk njoh ndonjë media serioze që përdor shantazhin për të marrë reklamë. Ato media që përdorin shantazhin për të marrë reklamë janë si çdo gjobaxhi i lirë në rrugë që e përdor këtë. Në qoftë se ushqen biznesi këto media, atëherë ushqen i përbindësh. Apo, ato do rriten. Në qoftë se nuk e ushqen, nuk ka pse të rriten.
Një biznes i shëndosh mjafton punoj me mediat serioze dhe nuk ka nevojë fare që të bjerë për secili shantazh. Këto shantazhe nuk shmangen me këtë ligj pikrisht, edhe prapë them. Nuk shmangen, sepse një portal i paregjistruar, sepse e ka lënë dorë portalit të regjistruar apo jo, pa emër pronari, pa emër gazetari, i bën të njëjtin shantazh biznesit. Dhe përsëri do jemi aty ku ishim. Facebooku mund t'i bëjë të njëjtin shantazh një biznesmeni apo një politikani. Dhe përsëri jemi aty ku ishim. Twitteri mund ta bëjë, Google-i mund ta bëjë, YouTube-i mund ta bëjë. Secila nga platformat sociale mund të bëjë gjithçka dhe ai ligj nuk i rregullon këto. Kështu që gjithë kjo është një shpifje, nuk është e vërtetë. Nuk rregullon ajo atë. Ne më shumë se sa kryeministri nuk i dëmton asgjë bizneset në Shqipëri. E keni parë, Shqipëria është e fundit në krimin e biznesit në rajoneve. Që kryeministri punon me 4 biznesmenë dhe të tjerët i kanë lënë vetëm u çon tatimet nga mëngjesi deri në darkë. E keni parë këtë? Se kush e bën këtë? Portalet e bën apo kryeministri? Pse s'vin investimet e huaja në Shqipëri? Prej portaleve apo kryeministrit që e ka katandisur vendin në vendin me klimën më të keqe të biznesit në rajon? Kush do të bëj përgjegjësi këtu? Çfarë përgjegjësi mban ai që i ka larguar gjithë bizneset e huaja këtu dhe ka klimën më të keqe të biznesit? Ka shkon para ndonjë gjykate apo para ndonjë këshilli autoriteti? Kjo është problemi këtu. Një njerëz që ka qeveris vendin që ka zhdukur çdo investim të huaj që ka qenë në Shqipëri, çdo firmë perëndimore e ka bërë, ka detyruar të largohet, na thoka ne që prishim klimën e biznesit. Por kjo është e tmerrshme. Kjo është, domethënë, një hajdut që vërtet ka për një hajdutin. Megjithatë, ju si gazetar me përvojë, edhe i njohur për publikun shqiptar, me siguri e keni një ide tuaj, një sugjerim pse jo që mund ta deklaroni edhe live përpara se ta bëni pjesë të vetë rregullimit që po hartohet ende. Si mund të shpëtoj njerëzit nga shpifja? Shpifja, lajmet e rreme. Ne po bëjmë sikur njerëzit po ikin nga Shqipëria. Që publikojnë. Ka ikur po bëjnë që po kërkojnë azil, njerëzit po kërkojnë azil në për Europë për shkak të shpifjeve. Çu po e bëni ju situatën? Shpifja, kush kjo shpifja? Më thoni ju shpifjen e fundit që keni lexuar në mediat shqiptare. Sa do të parëndësishme. Ju kujtohet në shpifje? Këtu kemi një gjyq që ka bërë Rea Gjillari, apo jo? Vajza e kryeministrit bëri një gjyq apo. Në qoftë se do ishte ligji për shtypin në fuqi, ajo do kërkonte përgjegjësimin dhe përgjegjësimi mund të bëhej brenda 24 orëve. Ajo nuk ndoqi rrugën e përgjegjësimit, ndoqi rrugën e gjykatës. Po. E cila vendosi që edhe vendosi pasi çfarë kohë, pasi çfarë kohë vendosi për përgjegjësimin, ishte një vendim shumë i saktë, shumë i drejtë. U prekën problem dhe përgjegjësimi. U prekën 10 media, ne e publikuam këtë vendim pavarësisht se nuk ishim fare të implikuar. Pa. Nuk na detyrojnë. Sepse përbënte lajm. Po, sepse përbënte lajm dhe sepse ai ishte një person i prekur që i duhej vend dinjitetin në vend. Por e dini ju çfarë më ka ndodhur mua tek portali dosja.pl para disa ditësh? Morëm njoftimin e policisë, e publikuam ashtu siç ishte, kundër një biznesmeni që ishte quajë ai dut nga policia. Dhe ai na kontaktoi dhe tha që kjo është e pavërtet. Ne i treguam që është njoftimi i policisë dhe për t'i vënë dinjitetin në vend atij e publikuam versionin e tij patjetër. Po nuk e kishte bër, nuk ishim ne autorët, ishte policia. Njoftimi i zyrtar, po. Që flasin për biznesmen që nuk kanë paguar taksat dhe që u shapur çështje penale apo për njerëz që kanë kryer krime dhe që do arrestohen së shpejti ose janë arrestuar, i kanë nga i marrin këto, i shpikin nga vetja apo i marrin nga burime policore dhe prokurorie? Që media është problemi këtu. Këtu është problemi se këtu kemi një sistem gjobargjinsh të instaluar në pushtet. Dhe këtë drejton Edi Rama. Ky është problemi këtu. Prandaj, mos e bëni sigur ka një kaos të tmerrshëm këtu të shpifjes dhe këtu duhet të ka dalë Edi Rama si hero të na shpëtojë nga. Shpifsi më i madh është Edi Rama që ka. Që vetëm sot shpifi 4 herë. Sot shpifi 4 herë në parlament dhe nuk u skuq fare. E kupton se njeriu kur gënjen edhe skuqet në. Për çfarë shpifi? Për 4 herë pra, shpifi ja e ke aty të shkruar. E para një shpifi dhe thotë që vendet e Bashkimit Evropian aplikojnë kanë vepër penale shpifin ndërkohë që nuk aplikohet ligji. E dyta thotë që Hama nuk do bëhet gjykat. Ndërkohë që Hama ka të gjitha kompetencat e një gjykate. Vendimi i saj ekzekutohet përpara se të shkojë në gjykat. Po. Apo jo. E treta thotë që ja ta shoh se nuk e kam të gjithë të domethënë. Më falni një sekondë. Po. Se ka folur ai gjatë kryeministrit. Se ka folur shumë gjatë kryeministri, a do të regjistrohen, thotë duhet të regjistrohen tani, do të regjistrohen portalet, thotë nuk do të shpifet, ndërkohë që portalet të ligjit nuk i detyrojnë të regjistrohen.
ka thënë që BE-ja, Këshilli i Evropës edhe ose BE-ja janë 100% dakord, jo 99, po 100% janë dakord. Ndërkohë që ato janë total 100% kundra. 100% kundra. Dhe se kanë lexuar draftin. Jo vetëm se kanë lexuar draftin, por i kanë thënë qartësisht kryeministrit, Këshilli i Evropës dhe delegacioni i Bashkimit Evropian, që sako ama të ketë autoritet, nuk do janë dakord me ligjin. Dhe këta i e di. Por gënjen në sy të gjithëve aty në parlament. Këtu është problemi. Gënjen është edhe ndaj nga kryeministria, nga zyra e shtypit të kryeministrisë, kush e di kush i paguan nga buxheti, nga paratë tona. Po ne paguajmë paratë tona njerëz që na shpifin për neve në rrjetet sociale. Punojmë për Edi Ramën ata. Kjo është shpifje. Ky është rreziku. Nga ky do të ruhemi, ky do ligj. Si të mbajmë këta? Si të mbajmë kryeministrin dhe kryeministrin nga shpifjet? A për të mund bëjmë një ligj? Po, sepse ai është në detyrë publike atje. Ndërsa mediat që përdorin rrugë që nuk janë fare pronë publikut, nuk mund t'i rregulloj Edi Rama, do vetë rregullohen. Edi Rama mund të rregulloj, ka ama, është një autoritet që mbikëqyr televizionet pikërisht se kanë një frekuencë publike. Dhe mbikëqyr pronën publike. Paguhet me taksat tona për të mbikëqyrur pronën publike. Ndërsa me portalet dhe s'ka asnjë dhe prapë ajo nuk e ka, aty nuk e ka drejtë ndaj të censuroj në lajmet as tek televizionet dhe i ka përfshirë edhe televizionet aty. A ka gjasa që të të rriqet kryeministri sot Anton? Nuk ka, si ai e tha që do miratohet sot ky ligj. Cila do të jetë, si do të vazhdoj betejë? Besoj që presidenti do ta kthej, do shkoj prapë në parlament në janar, do kemi një periudhë që rishikimi nga kuvendi. Urojmë që të ketë një presion më të madh ndërkombëtar, sepse ai për presionin e vendas nuk e merr parasysh që të mos e miratoj. Por edhe në qoftë se ky ligj hyn në fuqi, në shkurt ose në janar, kjo nuk ndryshon asnjë gjë për punën tonë. Ne nuk shpifim, ne informojmë në mënyrë të saktë dhe shumë të kuruar. Mediat në Shqipëri, mediat kryesore në Shqipëri, flas për mediat kryesore dhe serioze, janë shumë korrekte, kanë informuar në mënyrë të shkëlqyer në çdo rast, sidomos në rast të krizash më dha dhe rasti i tërmetit i fundit ishte një rast spektakular për informimin, pavarësisht se ishte fatkeqësi shumë e madhe, dhe tregoi të gjitha anët e medaljes, ndryshe nga RTV-ja, apo që është një shpifës i më i madh Shqipërisë, një nga shpifësit më të mëdha është RTV-ja, që nuk jep asnjëherë problemin, po jep vetëm zgjidhje. Në Facebook është RTV-ja, tha kryeministri. Sa quhet televizion, po nuk. Ne themi shpifës, shpifja në radhë parë është problem moral. Pastaj është problem ligjor. Dhe shpifja si problem moral ja turbohet totalisht Edi Ramës. Kështu që mediat në kryesore në Shqipërinë nuk kanë asin informojnë në mënyrë krejt të kujdeshme. Nuk do kenë asin problem me ligjin. Po, do kenë problem me pushtetin. Me ligjin asin problem. Me pushtetin po. Sepse pushteti, Edi Rama, do emëroj në kryet të Amas një njeri besnik, do emëroj në kryet të Akepit njeri unë e vetë besnik, dhe do i heqë kronikat televizive dhe lajmën ka portaret me një telefon. Ky është problemi. Për këtë do gjenë në zgjidhje, sepse çdo gjë ka zgjidhje. Jo dini që vende ka vende. Si do jeqin, nëse pranojnë të hiqen pastaj bie të jeni pre. Do jeqin disa nëpërmjet Amës, disa nëpërmjet Akepit. Do i hiqni juve sepse do gjobiten në posaçet. Dhe ju do jeni detyruar që mos merrni një gjob 10 milion lekë të vjetra, do ishni kronikën, çfarë do bëni? Apo. Nëse ne edhe pos pranuam na i heq Akepi. Marrim dhe gjobën pastaj. Para se shkojmë në gjykatë. Pastaj pas 3 muajsh jep vendimi gjykata, ne mund ta rikthejmë. Po nuk ka më asë vlerë. Ka kaluar aq kosa. Pra ne nga kjo kërcënohemi sot. Ne kërcënohemi nga fjala e lirë. Ne kërcënohemi që atë kronikën e tërmetit ku njerëzit ishin pa ndihmë dhe nuk dinin çfarë të bënin, të dilin apo të futeshin në shtëpi dhe nuk kishin ku të fusnin kokën, ti nuk e transmeton dot më se do ta quaj shpifje. Do thot media është kriminale, ashtu si thot, si shpif për atë punën e spitalit që e morën se than mediat. Ku e pan ata që than mediat? Në qoftë se ai rast është i vërtetë. Ku e dje që e panë në për televizore? Në aty ndodhi, kur atë tërmeti që u kris muri i spitalit të Durrësit, dolën të gjithë pacientët me një herë në spitalit dhe nuk futeshin brënda sepse panë murin e krisur. Nuk ishin kohë asë të lezonin portale dhe asë të shikonin në televizion. Kush është dhe media kriminale që ekziston vetëm mëndjen e kryeministrit? Nuk ka asë një gjë. A e që ja thot atë drejtorit policisë, ja thot që të orienton drejtorit policisë që të merret me mediat, që të arrestoj gazetarët. Në ky është Edi Rama. Ky është njeriu që ka marrë çdo pushtet sot në Shqipëri dhe tenton të marrë edhe pushtetin e fundit, që është media, për të kontrolluar gjithçka dhe për të bërë një diktator. Si do të mbroheni? Si do të vazhdojë betejë juaj?
Betejë ajo është e përditshme, nuk ka lidhje me protestën e organizuar vetëm, ëh. Dëgjova që bën sot në atë protestë, pastaj mund të shkojë edhe në Juve. Personalisht, jo, isha se ishin punë. Po, tu ishim live. Po, unë e bëra dëshmitim. Nuk dua të them këtë, dua të them që aty kishte shumë mungesa, por gazetarët duke qenë në punën e vet, i bën një protestë. Po, pikërisht. Puna e gazetarëve nuk është të shkojnë në protestë, ajo protesta ishte simbolike. Ata që mund të vinin, mund të vinin. Ata që s'mund të vinin, e vazhdojnë protestën nga punët, nga vendet e tyre të punës. Punës, po. Sepse këtë mundësi ta jep të qenit gazetar. Kështu që ne do të vazhdojmë të protestojmë nga vendet tona të punës dhe nëse pastaj organizohemi në një tubim, siç është ai sotmi, kjo është një gjë. Jo, çfarë fjalë do shkohet, do dilet jashtë kufive të Shqipërisë për të kërkuar ndihmë për shtetin. Dalë jashtë kufive të Shqipërisë. Ne kemi kërkuar të gjithë organizatat ndërkombëtare, gazetarëve, Bashkimi Evropian pastaj, ose BE-ja, Këshilli i Evropës, të gjithë janë në mbështetjen e gazetarëve dhe në mbështetjen e lidhjes së shtypit. Të gjithë janë kundër paketës së censurës, ajo është paketa antispikë, është paketa censurës. Janë të gjithë kundër paketës së censurës, të gjithë kanë bërë deklarata hapur për paketën e censurës dhe ai kryeministri del sot dhe thotë janë të gjithë në mbështetje. A mund të mendoni ju, a mund të gënjej njeriu më hapur se kaq? Dhe themi pastaj gënjen me. A mund gënjej njeriu më hapur pa pasur duke pasur deklarata kundër dhe e zeza mbi të bardhë që nuk duhet kaloj ligji dhe thotë i kam gjithë pro. Pse ç'mund të presësh nga një njeri i tillë? Ky do rregulloj tregun e medjave. Është qartë. Anton, faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit juve. Do të bëjmë një shkëputje publicitare, besoj regjia më informon. Po, publicitet rikthehemi pas pak me të tjera lajme dhe me të tjera diskutime që vijnë nga seanca parlamentare.